Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në ABC-n e mëngjesit. Ja ku jemi dhe sot në këtë të mërkur, datë 22 shkurt 2023. Jemi pak si tutuar, me fillu pak me vones, sepse është kthyer studio si kantier ndërtimi, po bëjmë studio në Zhejt. Po nuk e di që ishte, nuk e di kanë marrë leje ndërtimi këta të bashkia. Goxha ndërtimi. Po jemi brenda ambientit ku ndërtohen studio, mirëmëngjesit gjithë. Po, jo, jemi brenda ambientit, po i kishin lënë pak gjërat punëtorët, i kishin lënë pak rrumuj, kështu që i rregulluam. Por gjithsesi, domethënë gjëja zhvillohet, ecën me progres, më shumë mirë që vjen dhe Zhej. Ne jemi bashkëpunues. Po, po. Me Zhejin, po, unë kam bashkëpunuar me Zhejin në kur? Lufta e Kosovës, lufta e paqe në Kosovë, TVA-ja viti 99. Kupton apo? Ndoshta për herë të parë që ka dalë në televizor në një ekran shqiptar, ka qenë emisionin tonë, emisionin tim të Valbona Suçes, të unë me Bonën. Okay. Edhe Turçani, se harova. Domethënë, edhe Zhej, pastaj. Domethënë, që 99, kështu që Zhej është peshë rëndë. Nejse, tani rikthehemi te punët tonë. Po, po, mirëmëngjes, është 22 shkurt e mërkur. E mërkur. Mesjavë. Mirëmëngjes, Bora. Mirëmëngjes, Rini, mirëmëngjes. Mirëmëngjes të gjithëve dhe një ditë sa më të mbarë. Ne kemi nisur me plot pozitivitet. Po, pra, mirëmëngjes Romina që u çudit, domethënë se ne ka dalë televizor këtu. Na ka nxjerr jetën. Jam ajo se të njoh më herët. Po vazhdoj të kam dalë më shpejt se disa tjerë me të drejtën. Po këtë jam e bindur, po po gjoni dhe ju këtë zhurma në sfond? E janë po pastron, po rregullojmë, domethënë under construction, domethënë po ndërtohet e gjitha, domethënë. Është shumë stragu, po, bësh emision. Vetëm ky program mbeti, domethënë, gjithë ndërtohen këtë të heqin tullat. Gjysë ore këtu, një orë atje. Ndoshta për dorë ndërtuar apo. Le të kontribuojmë. Ja, tek kolegët. Le të japim kontributin ton tek po ja po ja po ja mirëmëngjes Fabi mirëmëngjes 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 të rrau mos do të dalë për popullëtarët tani ha që të japim kontribut mos do të dalë popullëtarët filloj të punoj pun krau që të bëj studion vëzhgjej Romina e mori një goshë kishte kontribut është ç'a bën kishte rënë një goshë të mund të shohim në ngritje parasysh kur hapet shtëpia e re mund të çojmë jo ja stërgët jo ja stërgët ata që i hedh atje mbrapa atje mund të thonë ti çosh ku duash po jo këto jo i kam unë se kam dy këtu pas kështu që nuk japim gjë mirë shumë mirë shumë nëse fajin e kasorosit nuk duhet duhet të thonë që në fillim të paktën një gjë kemi të mirë që fajtorin e dim që ngrihet herë po patjetër patjetër mund të vazhdojmë njerëz po me siguri Tan Hoxha dje e kishte bërë me faj fugën. Moqi fuga, tha. Që, që lidi ka? Po, se kuptoj fare lidi. Duhet i shkruaj fugës, për rëzik ishte në Japoni, i shkruaj, po mu pëse smeq? Me gje pas ke ndorë këtë punë. Ne, se tani dhe të shonë... Jo, ti pat të zhbanuar njëherë? Ja? Pat të hequr banin? Ja, jo, ban, jo, vazhdoj të jemë banin. Jo, po, duhet të hequr, atërë, kur të heqin banin, atërë është e thotë. Ke bërë një like në Instagram? Urdo? Nuk bërë like fare mi. Kujt i bëj like? Po, që të punosh për të heqë banë. Sa herë ta kam thënë, tani do postojmë një foto në Instagram, sepse e bëm një foto bashkë. Po, bëm një 25 foto. Jemi, për të thënë që ku jemi. Po, nuk e përdorë. E përdorë në, kur jam në radio. Pa. Në radio. Ta përdorë në tjerët. Jo, e përdorë dhe vetë. Dhe më kërë më thonë, shtyp e këtu e shtyp. E përdorë dhe vetë. A ta mësëm që bëhet like edhe fotot ose video, që përqenë jo vetë me mëndje, duhet ta shtypës. Që të bëj? Po ta klikosh o burë, që ta pëlqesh publikisht, jo vetëm me mendjen tënde. Po shumë futesh te profili kryeministrit. Po. Ne shikon foto. Të pëlqen një postim. Dy herë që aty ti shkoj like-u. Tani ju keni hallë se unë s'di të bëj like apo se nuk pëlqen fotot. Jo, duhet bësh like. Ah, duhet bësh like, e kuptoj. E qartë. E qartë. Unë them që mos na heqin nga puna, domethënë. Po prandaj duhet bësh like. Prandaj, se fugën e kam dhe shok, më thonë drejtën, domethënë jo fshitë mjafti, domethënë nuk është se nuk prandaj smeq. Prandaj, le të shohim kur ta merr shoku makinën pa leje. Një lidhje fantastike. Hajde, hajde. Që nga shoqja. Hajde, ta presim mendjen. Mendja, edhe drift. As për xhiro jo. Po, pra, po. Ata do të merr të paktën të shkonte merrte pensionin, jo? Ishte hallë tjetër. Ju e keni kap, besoj, domethënë keni qenë në moshën e muzikës techno, domethënë sepse ka qenë një dhimbje dikur, kur Zhej vinte nga Italia të emisioni Lufta për Paqet në Kosovë, pra të TVA-ja, dëgjoj muzikën techno. Ëndzë, ëndzë, do të thotë ka qenë një.
Si ishte muzika? Anza, anza. E kishe në çdo diskotek, klub, kafe, bar, restorant, katundi. Dhe më pull me pilaf ose me jufka dhe dëgjoj muzikë tekno. Anza, anza, do rrit kohë. Ose pull në hell. Po, pra, po, pra, po, pra, po. Pra, nuk ka pas vujtje më të madhe për një njeri që kishte bërë gabim të dëgjonte Altin Shirën për para dhe i vinin muzikë tekno. Dhe më është një ka qenë një vojt. Bëj, por si u kryua muzika? Si u kryua? E atë nga tregotin? Dhe është momenti që ABCM gjesit martohet me ABC Story. Dhe të shojmë se si është kryuar muzika tekno. Se është e qartë. Se është mëse e qartë. Shumë e qartë. Dhe me që jemi të muzika, tani do flasim për atë që ka shqetësojnë, që ka shqetësojnë shqiptarë dhe veçanërisht Rominën. Dje fjetë? Ka kohë që flej. Ke kohë, ke qur dhe dorë dhe ti. Dhe kësa lexoj një libër, atë shfletoj libër në çdo gjumë. Kuptoj. Lexoj libër e thotë u bëra dhe unë si Keldemin. Vaj me detë. Se kjo disidenca ta në hoqës, kjo do ma heqin bëndi do. Po shumë ke ishe ledzuam dhe sot më gjesë. Se vajtë me ledzuam dhe sot më gjesë. Po pra po, të mërshme do. Nejse, do më por, ato e ti ke munguar dje, se ke qenë duke ledzuar liber. Po, kam parë vetëm pak hyrjen, pas ta i thash liber, është me interesant. është me interesant. Se të ishet e televizion. Po pra, dhe filloj ledzuar liber. Po. Nuk po të pysh për liber. Liber të. E bërë si Linda si ti mbani gjithë nga i kopjet kurbanit në xhep. Më pyet për titullin. Kurbani, kurbani. Po, po. Patjetër, patjetër. Nëse, por dje pas ka pas edhe zhvillime të tjera muzikore që se si kemi ndjekur. Por e kemi fjetë gjumë, nuk e dina zë të martave të shumë në gjumë. Një tjetër hit për Luizën. Deri tani sa janë bërë 15 këngë? Më shumë. Albumi bëhet. Po, po. Një koncert e kapim, një koncert një orë gjys. Më shumë se një orë gjys. Dhe bëhet, a? Edhe pastaj në diasport. Po, pra, po. Hit për Luizën. Si zbëri njëri këngë për Oltën, vetëm unë kam qejf Oltën. Vetëm unë. Vetëm ti jam mirë. Bas librit. Ja, bas librit. Çfarë biti? Nuk, nga një herë mbetesh dhe pa tekst, dhe. Po pra. Ne që urime, zihemi me veten tonë, dhe vëthën të në këtë rast nuk kemi qëfar komendë. Urime, Luis. Uroj, kjo i digjon të këmve që... Ja, kur të dalë, do surprizohet shumë. Aha. Janë mërzitur gjitha që kanë kryuar një këngë për Luizën, sepse nuk i ka dëgjuar Luizën. Nuk ja kanë treguar Luizën. Aste kë... Po që që ja tregojnë pshetas? Po që ja tregojnë a i rezik dhe thotë do zotë që e kam për këtë vend me gjitha këngë të kryuar. Jo, e mira është që mos të lirojnë nga shtëpia, se a i mund tjetë përsektus në zjedhët vendore. Po tjetër. Tani do fillojnë do zihen partit politike. Ashtu ë për Luisin. E ka të ndaruar. E ka të ndaruar. Po nëse se kemi pasur shumë gjëra politike, kjo është luftë politike, domethënë është luftë normale, domethënë që partitë politike bëjnë me njëra tjetër. Dhe ne kohët e fundit jetojmë si një gjendje lufte, domethënë. Ore jemi në luftë. Jo, kemi qenë luftë. Ishim kemi 4-5 vjet të fundit jemi luftë. Ishim fillimisht për pandemin, pas të filloj lufta në Ukrajinë, ishim edhe në pjesë e luftës. Tani nuk e di, jemi shku si një gjëndje... As jemi as lufte, apo? Po, ka arsye për që në luftë, ma. Për shumull, Albani është në luftë me Florencën, qëhet lufta e kotoletave. Ja, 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 lufta e biftek. Ama, mos fillon edhe ju të dyte. Ja, është kotoleta. është biftek. Ja, është biftek. Ne të ndjekim Ramstek. Ne të ndjekim biftek. Jo, të ndjekim kotoleta. Në mërë janë lufta e kotoletës. Po biftek, po? Lufta e biftekët ose e kotoletës, dajnë ju. Biftek me kotoletë, gjithë. Albani me Florencën. Buk me makarona, qëhet ndryshe. Kemi kotoleta me mishë të grirë dhe me avokado. Kemi një debat të madhë që kemi një 4-5 ditë që e bëjmë me Florencën për punën e kotoletës. Në gjitha ato kështu e kemi quajtu. Biftek me mishë të grirë. Me mishë të grirë, unë themë biftek nuk mund tjetë me mishë të grirë. Po kotoleta, po u futëm kësaj, pas ta do na iki gjithë minutajë. Kështu që e lëm. Unë do të quaj biftek me mishë të grirë. Ajo është kotolet me mishë të grirë dhe me avokado. Me mish të grirë. Është nuk ka biftek me mish të grirë. Është tul, një tul që e grin dhe e bën pra biftek. Nuk ka brenda asgjë tjetër. Biftek nuk mund të jetë nëse lyhet me vezë. Po ç'lidhje ka? Lyhet me vezë dhe me bukë të thërmuar. Ajo është kotolet pastaj. Me galet dhe me vezë. Po pra.
bifteku që bëhet. Tjetër, po jo me mish të grirë. Po si quhet? Nuk quhet, a. Po mish, mish bift. Gabim këtë koncepti. E ke këtë koncepti shumë të gabuar, s'pranon asgjë. O çuqënaqim. Biftek vjen nga fjala beef steak. Po le të vim. Mish tuli grir, të cilin do t'i bëj biftek. Unë nuk guxoj të them çfarë do gatuaj sot, se e sigurt. Me biftek me mish të grir është një koncept i ri, do të futem gozhin. Do t'ia çojmë këtë video Gordon Ramsay-t. Po kena sani është është i papar. Montazhin që ka bërë të pastaj kishte material shumë të mirë. Është i poshtër, ai pastaj nuk është është nëse, domon janë gjëra që ndodhin apo të mëjes. Ata si kanë ndarë akoma, imagjino kur shihen me njëri tjetrin sot. Do jetë më të mirë, domon. Edhe jo. Po flasim, flasim. U shëndita një sekret debati shpërtheu dje, por kishte 2 ditë që kishte nisur dhe ziheshin pikërisht për këto biftekët me mish të grirë. Po ti hiqe u gosë. Prandaj hoqi tan hoqë nga puna fugam. Se nuk e ndan dot është biftek me mish të grirë apo kotolet. Ose qofte. Po edhe ishte mish të grirë, se të grivan. Pas pak e titut kërësor të gazetave, edicion të shkurt e lajmes nga Romina, dhe do kemi qënë fillim një arkitekte nga Zvicra, pra nuk e kemi lënë pa gjumë. Ja, jemi në njëjtë orë. Do të lidhemi pra nga Zvicra me Djelza Dodaj, në cila me profesion është arkitekte, po sot nuk do tjetë për të folur për profesionin, por do të flasim për historinë e saj suksesit personal, saj përket trupit saj. Ka qënë 57, më falë, ka rëzuar 57 kile brënda në pak se një vit e gjysë, dhe ndryshimi është ja, super është e drastik. Kështu thonë të gjithë, nuk ka mundësi të jetë e njëjta. Super ndryshim, i gjithë i vetëm... Du të kile se për njaj të gjithësit, pak në pak, dhe, po, jo me jo. Po pra, është ashe për shumë e pabesueshme, por i gjithë arritja saj ka qënë vetëm me anë të palestrës dhe regjimit ushqimore. Do të tregoj se si arriti të fiton të shumë kilogram, stresi studimeve, sepse nuk ka qënë gjatë gjithë kohës, ashtu i ka fituar vetëm vitet e universitetit, si arriti të marri vullnetin, pastaj për t'i dopsuar, të gjitha bullizime që ka hasur, e deri më sot, ku është bërë super kuku. Ndërkohë që keni dëgjuar, domethënë në sulmet iraniane, kibernetike, kanë qenë problem shumë i madh në Shqipëri, domethënë është prekur i Elbenia, janë prekur dhënat personale. Pra, janë mbrojtja ndaj këtyre sulmeve të hakerave dhe siguria kibernetike është një gjë shumë e rëndësishme. Dhe cilët janë, po themi, më të fortët në botë në lidhje me sigurinë kibernetike? Izraelitët. Izraelitët. Ne do të kemi në studio Roy Shaposhnik, ekspert i sigurisë kibernetike, i cili ka një kompani ndërkombëtare këtu në Tiranë, shumë i pranishëm në Shqipëri këto vitet e fundit, këto kohët e fundit, dhe ai do të na shpjegojë edhe çfarë ndodh, si janë këto sulmet, a parandalohen, a kemi shanse për të mbrojtur në të ardhmen e kështu me radhë, domethënë. Është duke organizuar në fakt një seminar që quhet Cyber Seminar Tirana, pra ideja është pra për gjithë kompanitë të marrin pjesë këtu për të mësuar se si funksionon. Po ne do mundohemi të kapim anën kurioze të historisë. Po. Pastaj me Skype nga Gjeneva, do ta mbyllim me muzikë dhe me historinë e Zvicrës. Zvicër sot ishim vetëm në Amerikë, sot jemi vetëm në Zvicër dhe do të kemi një lidhje me Skype Shpejtim dhe Elion Krasniqi, janë babë bir, janë të dy këngëtar dhe në fakt si duket familja Krasniqi e ndjek muzikë sepse Shpejtimi që fare i ri që kur ka qenë në Prishtinë ka krijuar grupin e tij, ka kënduar atje edhe bashkë me bashorte, më pas vendosën familjarisht të largohen drejt Zvicrës dhe për të krijuar më pas edhe fëmijë dhe familjarët e tjerë lidhjen me muzikën. Nuk e kanë në kaq. Po, sepse kanë krijuar një studio muzikore, të cilët nuk janë pak të rëndësishëm në Zvicër, në fakt bashkëpunimet që kanë bërë me këngëtar të ndryshëm janë vërtet në Z. Janë bërë edhe tani viral me këto bashkëpunime që kanë të dy dhe disa babë bir, domethënë dhe grice me jeti. Këngë për Luizin kanë? Jo, kanë këngë që kanë përbashkë. Edhe kovra gjithashtu. Do të kemi mundësi edhe ti të shijojmë pak muzikë sot.
Më tej pastaj në Londër. Jo vetëm babë bir, por edhe babë e bi. A, dhe do shkojmë në Londër të tregojmë një histori shumë të veçantë të Albana Bratit me baban e saj. Po. Albana është vajza e pleqëris dhe familjes Kuçi. Babai ka qenë 70 vjeç kur ka ardhur në jetë Albana. Shi. Po, ka ndërruar jetë vetëm në muajin janar dhe ishte plot 105 vjeç. A, do më pa gocën që ti rriti? Stërmbesa, stërni, për, nuk e di, shumë, familje shumë e madhe. Shumë histori interesante kjo. Po. Dhe Albana do të tregoj dhe historinë. Do të tregoj historinë. Me horoskopin apo flasim fund? Ne flasim në fund. Pastaj do kemi në studio Evin Danin, një kandrolog, po. Sepse sot do flasim për andropauzën. E dini u që është andropauzën? Qishte kjo entuziazm? Do të ne të rëgjë doktor. Evin Danin, do më thënë, djetë më ka vite, vite që del në televizor, fletë për qështje andropauzë. Është një mashkull under construction, andropauzën. Dhe ta kuptoni, do më thënë, se që ndodhë me i burë, do më thënë. Po vetëm se këtit nuk i mbaron rindërtimit. Po e zuri andropauzë, aha. Ja, paka shumë kjo është. Po, edhe doktori të zëtë, do flasim. Ma tha doktori. Ta doktori. Do më thënë, do flasim për nivelin e testosteronit dhe mjekimi që ndryshon jetën meshkujve mbi 50 vjeç. Romina, pse qesh? Unë jam 39. 39. Romina, pse qesh? Nëse. Kemi është dhe një tej për balans. Ja. Do gatuajmë apo do flasim për horoskopin më përpara? Si duash ti, çfarë do? Gatuajmë një herë. Gatuajmë. Ti fuzim një herë prapë në rish të grirë këtu. Jo, sepse sot kemi supë me domate të thata dhe fasule. As quhet kështu, nuk quhet supë. Do të quhet një gjë tjetër. Grosh. Mund të quhet çorbë për shemb. Çorba bëhet me fasule. Ç'së bëhet? Po ç'a? Ama duket një supë shumë e shijshme. Këtë foto ku e ke gjetur, domun? Ta shpjegoj tani tamam që jepi. Është një foto ilustruese. Është foto ilustruese. Kjo foto i përafrohet recetës së Bën Florenca, sepse nuk është kurrë në standardet asaj që bën Florenca. Ai bën më të mirë Florenca. Patjetër që po. Je sigurt? Shumë. Ke frikë Florencën? Jo. Se mund të bëhen edhe këto me mish të grirë. Po si bëhet kjo? Si bëhet? Shumë e thjeshtë. Shumë e thjeshtë. Do kemi qep. Qep, po. Kusia, jo, tjetë një kështu tërbë, ajo tava e baltë. Tava e baltë, a do da bëjmë tava e baltë. Jo, jo, ajo e bëjmë të mirë, po sëse kemi të nxerë të vjeshtë. Të nxerë të mirë. Jeshtë me qatë. Do të kemi një karotë, një spes të kuqë, selino, 5 domate të thata, 5-5, se. Po, pse jo gjashtë? Kanë shi e shumë, kanë shi e shumë. Janë të forë, po. 150 gram fasule, krip, piper, pak dhe në dimoni. 150 gram, grosht e në fund fare, dhe më. Por, kjo ka edhe spinach. A, ka edhe spinach. A, diferenca. Pra, diferenca bënë që kjo tjetë një supë. A, është një sojë si të të tuaj që i ka dhe sujuk. Ose pas tërmaqë. Dhe dhe supë, po, pra. Po, është supë, është supë. Po, skuqim në i gjë? Po, skuqim qepë, të ishtëm domate, do t'jenë fasulet e parazirë. Të parazirë, ose të lëna gjatë natës në ujë. Në ujë. Pse ke këtë bindje që po i lënë ujë, do të magjia? Po, sepse edhe të këtjerëzat, unë kisha të drejtë. Tjerëzat du të ishin pak sa al dente, dhe Florenca, të këqoftet me tjesa. Ta mishë të grirë. Po, du të ishin pak al dente. Al dente, në gjuhën Shqipe, të zjera pak. Êshtë aldente, dhe më dhe që kërcet në dhëmë, dhe më ke parasysh. Po jo sa të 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 dhëmë. Jo, jo, jo. Shqiptarët zje makaronat, po qoftet me tjerëza i duan të fortë. Makaronat i bëjnë të vdekurëm. Ta një horoskopi. Nuk i tja ishte rastësi, rastësika që për gaforet sot, nuk duhet të bjen prej provokimeve. Ajo ka rënë prej disa provokimeve dhe i tani të drejtën. Horoskopi të zë në Japoni, apo vetëm Shqipëri? Të zë. Të zë, të zë dhe atje. Të zë. Pra nuk duhet bjen prej provokimeve. Okej. Bani qëndrimin tua, Romina. Po. Nuk flasë më për sot. Mirë. Jo, sot. Bolë ke qeshë. Dhe në orën 4. Dhe në orën 4. Duhet të thoja dashin më herë që shenja me fatë sot, se jemi në sezonin e peshqve. Që shesh veshur e dhe në shumë. Po të shumë. Si episodi 4 i sezonit partë filmit Revolucioni është veshë. Por të premtoj që në vazhdim do ndryshojnë gjyrat. Pa tjede. Kemi ditën me fatë. Ndroj sjellje në Mons Pao, mos ndrojsh gjyrat tjede. Mirë, nuk kemi që atë themi tjede. Jo, jo.
atë lexojmë në një gazet? I lexojmë. Os përtove. Jo. Jo, do vi koq do përtoj. Do vi ti lexoj tjetër kush, po, në tjetër historike. Le të shijojmë gazetën. Çfarë dëshiron? Me ty po. Ama.